Leximi i ditës, Ungjilli Lukës, kapitulli 1. Vargu kyç, ja shërbëtorja e Zotit, le të më ndodhë sipas fjalës sate. Kapitulli 1 vendos bazat për dhjetorin, duke treguar historinë e pamundur të Elizabetës dhe më pas shpalljen e madhe të angjëllit Gabriel Marijes. Reflektimi i sotëm përqendrohet te përgjigjja e Marisë. Ajo nuk e kuptoi plotësisht planin e Zotit, por zgjodhi të nënshtrojë me përvollësi, bindje dhe besim të guximshëm. Kjo na fton të pyesim: a jemi gati t'i themi po vullnetit të Zotit në jetën tonë, edhe kur është e pamundur? Lutu me mua. O Ati dashur, të falenderoj Ty për besnikërinë tënde dhe për dhuratën e madhe që na ke dhënë me ardhen e shpëtimtarit ton. Ashtu si Maria, unë shpesh ndjej ankth dhe konfuzion për planet e Tua. Më fal për herët kur kam dyshuar në fuqinë tënde. Më dhuro hir dhe guxim që të them po atij që Ti ke zgjedhur për mua. Më ndihmo të ec në këtë muaj me zemër shërbëtorie, duke besuar se asgjë nuk është e pamundur për Ty. Në emër të Jezus Krishtit. Amen.